63 persona janë helmuar nga ushqimi në komunën e Malishevës. 12 prej tyre janë transferuar në qendrën klinike universitare të Kosovës për shkak të gjendjes së tyre pas infektimit. Në klinikën infektive është e shtrirë edhe një vajzë 20 vjeçare, nëna e së cilës thot se gjendjen e ka të rënduar. Unë fuzion automar, në të shpërlal lukëthin edhe zorë që i ka të infektune, edhe temperaturë ka pas shumë 50, ka pas temperaturën pramë, pramë ka kopë gërqi, unë zinjë bën futë. Ajo thot se e bia e saj ka shfaqur simptoma që nga dita e mërkur. Pitë mërkurës i na munu në Malishej me trajtu, Malishejva tha nuk mujnë më kur gjomi bën, do të me qullë thëtën në Prishtinë. Drejtori i klinikës infektive Arben Vishaj thot se pacientët janë të moshave 8 deri në 48 vjeç dhe janë të helmuar me salmonoroz. Në bazë të dhënave klinike, sugjerojnë që bëhet fjalë për një salmonelloz, por rezultatet përfundimtare laboratorike vijnë nga Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik dhe sigurisht se me kohë do t'ju informojmë. Ndërkohë, Agjencia e Ushqimit dhe Veterinës kanë njoftuar se lokali ku dyshohet se u helmuan qytetarët e Malishevës është mbyllur përkohësisht deri në një vendim tjetër për shkak të kushteve të rënda sanitare. Atëherë lokali ka qëndruar i mbyllur, i bllëmbuar dhe inspektimi ka vazhduar edhe sot bashkë me mostrues të Institutit Kombëtar Shëndetit Publik. Aty janë marrë përsëri edhe 26 strisho nga hapësirat, mjetet e punës dhe nga duart e stafit që ka punu në këtë lokal. Policia e Kosovës ka arrestuar pronarin e lokalit për prodhim dhe vënjën e qarkullim të artikujve të dëmshëm ushqimor, për çka edhe po vazhdon hetimet. Për Top Channel, Leonita Bajrami, Prishtinë.